Isha dosht me vequse, për shembull, nëse kombinojmë agoliqen me shrebelen, po? Që e pregatitëm këto, po? Është ekspektorant ose e lirojnë mukusin, sidomos të personat të kola që është me sekrat. Okay. Edhe të personat, për shembull, që përdorin cigare, që e kam problem krejt kohën këtë pjesën e sekretit, po? Edhe për me... Realisht, mja ndimu pak asaj më shkrisë me pastru, që mos me përdor i loa që kështu, atër është shumë e përshtashme nëse bëjmë kombinimin e shërebeles me agulichen, aty mu i mishtu edhe gjethen e dafines.